Karë bagi pri presheve për dy fjallë. Jo, t'va shikur që kemi bërë, s'kam pa prajmë të tilë, sikur kemi bërë diqka aq ekstreme, sa 3 orë prajmë. A qeshi, a te prapa, se për tu jo, kjo të atë jo. Që nuk qesha pri krenaris, more. Se, pan me qesh. Qysh, ja pëndimin tim unë. Se, ja, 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 po tu ti na di krenora e tu kop kjo. Se qeshi, a për qa e tu kop që nga të diskutu temën që tri orë që nga po. Se më të të kuptu. Do ja plukarim pupës pëse qesh. Edhe ta që da ta të pëndimit. Do qefi ma pupë qesh. Momenti që për shemë li pje që ato që kanë që në studio dhe ne qemi këtu një nëdhjet. Edhe bjen një buzë qeshi në pupë. E di që e në nominim. Ta shi to polemika e mua pete. Shmasu me për këtë gjëna si del keq. Nejte shumë mirë, nejte shumë mirë, bajnë në vitat. Ku nuk të takon, mosu fut. Kaj. Një ditë do dal nga tun. Do dalësh pra po, do dalësh, do dalësh. Unë ti do njëri nga ne këtu. E ça tregon me këtë çinë nominim. Mos u fut pra kot tash. Po ça ti do? Po jo me kam drejt jap me një ditë. Ai se gjumti. Ai se përfshi po burr. A ke qenë gjumë që ta dim? Si? Se gjumë isha, këtu isha dhe unë. A këtu që se ke qenë këtu ki pas sa krinarin mendi, pra mos hajtë më na bëj ti këtu. E dash mendimin, e dash ti besoj. Edhe isha aty që e dash. Kaç mendimin. Era po vjeç aty. Shumë era keq ato. Jo, si të jam të gjithë. Nuk do, ja nuk do. Ku ka soba? Nuk e di dhe... Si me cup. E be pupa be, e di që ngele edhe ti vish pa umoradën, edhe do të gjithë. Gjithë do me në jo, bravo të ku. Mundo, ja më të pak të në gjithë një arsye që është duhet. Arsye gjithë. Klap edhe më ndezë që a këthonë. Tre orë, banorët, edhe ato në prime, umorën me ne, nga përnimi dhe i më cunë. O shi të rësonde, kur që se projme s'kina pos që tre orë më vend, më mirë me të me gjithë persona. Si kur kemi bo në gjë, në ekstremitet, shtu tre orë prajmë, unë kur s'kam pa. E shtë diskutume të për dy persona. Jam rejmë, kur, po për se ne tjerët si ishim pare këtu i bje. Jo, ma nuk ishit. Jo, opu, kërkush, jam marrë me një minutë. Opu, në sumë zërë, ti bëjtë e kërkush. Ti prajmë i ka qenë. Ti s'ke qenë iqë. Jo. Qe, apo si tuj, që s'ja kanë qenë tjerët. Tjerët ketë kanë qenë. Shtu thakë, më shirëmi, vëq pak, vëq pak. Po normal që i ma mirë, allo ma shumë të edhe 20 minuta i ka posë. Jo, jo, ju ta vetëm ne dy, e ta kjo vetëm ne dy. Jo, e sa vetëm ne të dy. Ti e të me, mas me që me nërsi për tëjnë dhe të kjo e pa 20 minuta për të dy. O ti, ja e të ti, ja. Mos më banë mua të përgëdhele komunikimi. Po, ta boj, ta boj, pëse do më banati mu. Mua të përgëdhele komunikimi, shketë të drejtë me imitosh mua. Ti shketë të drejtë me imitosh se si plasë unë. Se si plasë unë, ashtu më ka dhanë zoti mua. D'akord, ka të përgër. E në unë du t'jap mendimi. Po jep mendimin ta ka me rena. Se u krenare ti. U tregove krenare, tre online. Këtu. U tregove krenare, ti edhe puna buzët qesh edhe me tëftuari që kemi atje. Në më tanë. Ty qa të duhet, ty qa të duhet, kam të drejtën ti nuk jap mendimin ti. Kishe qenë i shkatës, kishe dalë për herë parë. Pa ajte të të prafë se jena të dy bashkë këtu. Qa the? Jemi të dy nominim. Si? Jemi të dy nominim. Edhe? E ato shojnë. Unë se kam probleme daj. Me të të përmene herë në parë. Unë se kam probleme daj. Unë se kam probleme daj. Unë se kam se si rras hunë të kërkuj. Qysh? Unë se kam probleme daj. Ti si rras hunë? Unë me intereson që ti nuk i rras hunë të kërkuni. Pa, ja. Ti nuk i rras hunë. O i ke rras ti hunë të si ka rras. Kusht të si banore. A dole dhe ti që i kam rras edhe hunë. O, pa, punë. Ske lanë, ven. O, ske lanë, ven pa putë hunë të kërkuj. S'ke mund si mu kap me mua. S'ke mund si mu kap me mua. Po nuk ke mund si mu kap me mua. Po s'ka mund si se s'ke gjëra interesante. Nuk ke mund si as ke shans. Qishka e jo t'ja si me sy. Ha, si me sy. Na pas ka arë pu pa këtu me energji të re. Pa kja e jo t'ja si me sy. Se ju pash, ju pash, ju pash. Mos ju bërë negativ ka të burë. Se gënje nërsi sepse jena tre persona që pëtojnë a qashtu ti thunë ju pash.